Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ju dhembin këmbët dhe i keni të enjtura, kjo kur ju shpëton dhe nuk ka ngelur njeri pa e provuar. Enjtja e këmbëve dhe kyçeve mund të ndodhë për shkaqe të ndryshme. Një prej tyre është akumulimi i lëngjeve në inde, një problem që njihet si edema periferale. Këmbët mund të enjten edhe si pasojë e problemeve të sistemit qarkullues, problemit me veshkat ose sistemit limfatik. Njerëzit që qëndrojnë ulur gjatë, konsumojnë shumë krip ose veshin këpucë të ngushta, janë të predispozuar të vuajnë nga ky problem. Përdorimi i disa medikamenteve të caktuara dhe disa ushqime të përpunuara e përkeçojnë në këtë gjendje. Sipas Brightside, ju mund të trajtoni këtë problem duke përdorur majdanoz. Majdanozi është përdorur qysh në kohët e mëparshme për të trajtuar probleme të tilla. Ai është i pasur me vitaminën A, B, C dhe K. Ai gjithashtu përmban minerale të tilla si ekuri, kaliumi dhe luan një rol në parandalimin e efekteve të dëmshme të diabetit në mëlçi. Ai ul rrezikun e sëmundjeve të dëmshme, mbron enet e gjakut dhe inflamacionin dhe forcon sistemin imunitar. Por si të përdorni majdanozin kundër enjtjes së këmbëve? Ekspertët këshillojnë që të zjeni një filxhan me ujë dhe ta përzieni me një tufë majdanozi të grirë holl. E lini për 5 deri në 7 minuta dhe më pas e kulloni lëngun. Këshillohet të pini 3 deri në 4 gota të kësaj përzierje dhe menjëherë do të shikoni përmirësime të dukshme. Nëse gjendja juaj është vërtet e rëndë, duhet ta adresoni atë tek mjeku për të evituar gjithashtu çdo gabim në përdorim. Fryrja e këmbëve mund të jetë një nga arsyet kryesore të dëmtimit të kapilarëve ose qarkullimit të dobët të gjakut. Lëngjet akumulohen pasi kanë kaluar gjithë ditës në pjesën fundore. Sipas informacioneve, kjo ndodh edhe nëse jeni mbi peshë, nëse nuk kryeni aktivitet fizik ose zemra është e vështirë dhe tepër e dobët për të pompuar gjak. Arsyeja e dytë gjithashtu është edhe inflamacioni, që irriton fryn, indet e këmbëve. Inflamacioni shfaqet nëse keni pasur një frakturë ose lëndime të tendinave. Fryrja e këmbëve mund të ndodhë edhe si pasojë e problemeve në vena, trombozës, variceve, probleme kronike të veshkave dhe shtatzanisë. Masat që duhet të ndërmerrni kundër fryrjes së këmbëve janë nga më të mëdha. Për të parandaluar fryrjen e këmbëve sipas të dhënave të Brightside, sugjerohen këto hapa. Konsumi kryesor i ushqimeve të kripura, veshja e çorapeve të veçanta shtrënguese, aktivitet fizik i përditshëm, lëvizje të shpeshta të këmbëve gjatë udhëtimeve të gjata, mbajtja e këmbëve ngritur mbi nivelin e zemrës për gjysmore disa herë në ditë. Por nëse vëreni që fryrja e këmbëve mund të jetë pasojë e ndonjë sëmundje kronike, nuk duhet ta injoroni. Nëse vëreni se këmbët ju dhembin, nuk merrni dot frym ose ndiheni ekstremisht të drobitur, sugjerohet të kërkoni menjëherë ndihmë mjekësore. Ushqimet që duhet të shmangni në këto raste janë: alkooli, proteina shtatzore, mishin e viçit, kafeinën, çokoladën, produktet e bulmetit, ushqimet e skuqura, ullinjt, turshit, duhanin, miellin e bardhë dhe sheqerin. Një regjim ushqimor i përshtatshëm për këtë problem përfshin domaten, vajin e ullirit, barishtet si spinaqi të ngjashme me të, arorët si bajamet dhe arrat, salmoni, skumbri, peshku ton dhe sardele, fruta si luleshtrydhet, boronicat, qershit dhe portokalli. Për më tepër, ekspertët rekomandojnë pirjen e të paktën 8 gota uji në ditë. Çaji i majdanozit ju ndihmon të nxirrni jashtë trupit lëngjet e akumuluara. Atë mund ta përzieni 2 herë duke e zjerë me gjethet të thata majdanozi ose në formën e pluhurit në 2 gota ujë. E lini gjethet e majdanozit në ujë gjatë gjithë natës dhe këshillohet ta akulloni dhe të shtoni lëng limoni. Pini 3 gota çaj në ditë, prisni 3 ditë dhe më pas përsëriteni recetën derisa të shikoni edhe që problemi juaj të përmirësohet. Nëse jeni duke përjetuar enjtje në këmbë, në kyçe dhe këmbë vazhdimisht dhe kur ushtroheni presion në to, le një grop në lëkurë mund të jetë shkak i shumë lëngjeve në inde. Kjo tregon drejt një çrregullimi të veshkave në zhvillim ose ekzistues tek personi. Profesor Vivshet Said, shefi i departamentit të nefrologjisë në Universitetin Mjekësor King George, tha:
Rreth 30% e personave me veshka i drejtohen mjekëve shumë më vonë, edhe aq shumë sa alternativa më e mirë në dispozicion për ta është dializa ose shkakton një transplant të veshkave. Pavarësisht kësaj, ne mund të zbulojmë sëmundjen e veshkave me 2 teste mjaft të thjeshta. Profesori i nefrologjisë Mevidh Gutan thotë: shpesh personat me presion të lartë dhe diabetikët kanë probleme të veshkave pasi presioni i lartë i gjakut mund të ngushtojë enët e gjakut, gjë që përfshin edhe dëmtim dhe dobësim të tyre. Përveç kësaj, veshkat duhet të punojnë më shumë te persona diabetik për të filtruar sheqerin shtesë për gjakun. Shenjat e para të mosfunksionit të veshkave janë mbajtja e ujit që shkakton entje. Në momentin që vëreni se këmbët dhe kyçet fryen, duhet të kontrolloni për të përcaktuar shkakun. Kujdesi gjithashtu përfshin që enët e gjakut mund të sigurojnë një test të plot vaskular për të përcaktuar se cilat pjesë të sistemit tuaj të qarkullimit të gjakut janë prekur nga analiza e gjakut për të përcaktuar nëse sëmundja e veshkave është shkaku i entjeve. Entjet në këmbë janë simptoma më të zakonshme të sëmundjeve të veshkave. Lëngu i tepërt i tërheq poshtë drejt këmbëve nga graviteti. Ngritja e këmbëve mund të lehtësojë përkohësisht simptomat, por keni nevojë për trajtime profesionale për të parandaluar dëmtimin afatgjat. Dëmtimi i nefroneve të vogla filtruese mund të rezultojë në atë që quhet sindroma nefrotike. Duke ulur nivelin e proteinës së albuminës në gjakun tuaj dhe rritjen e nivelit të urinës mund të shkaktojë akumulim të lëngjeve dhe të rezultojë në edema, dhe së shpeshti rreth kyçeve dhe këmbëve. Një veshkë e shëndetshme nuk e lejon albuminën të hyjë në urinë. Këmbët e intura janë një problem më vete dhe tregojnë për një çështje më të thellë shëndetësore. Kjo zakonisht ndodh kur ka një ngritje të lëngjeve në inde, kështu që këmbët fryhen. Kjo njihet si edema, por entja është vërtet e pakëndshme pasi u vështirëson ecjen dhe qëndrimin në këmbë. Ju do të ndjeheni më shumë dhimbje në këmbë dhe do të jetë vërtet keq. Nëse po kërkoni një recetë adekuate, atëherë jeni në vendin e duhur. Një prej tyre është edhe masazhimi. Një nga shërimet më të mira për këmbët e fryra është masazhimi i tyre. Kjo ndihmon në relaksimin e muskujve dhe qarkullimin më të mirë të gjakut. Gjithashtu ndihmon në nxjerrjen e lëngjeve shtesë nga trupi, meqense në këtë rast edhe entja reduktohet. Kripa e psom. Kripa e psom mund të largojë entjen shumë më shpejt, por edhe dhimbjen që ndjeni. Kjo krip ka një sasi të mjaftueshme të magnezit dhe sulfatit, që mundëson që të rritet qarkullimi i gjakut në trup. Gjithashtu është i mirë për çlodhjet edhe për muskujt. Edhe përdorimi i xhenxhefilit gjithashtu mund të jetë një alternativë shumë e mirë në këtë aspekt. Meqense xhenxhefili është një diuretik natyral, ai sjell edhe një rregullim të sasive të ujit në trup, që ndihmon në trajtimin e këmbëve të fryra. Kjo ndodh sepse zvogëlon gjithashtu edhe natriumin në trup, i cili është një shkak i madh i entjes. Një përdorim të gjerë në këtë aspekt zë edhe magnezi. Nëse trupi juaj ka mungesë të magnezit, kjo mund të shkaktojë entje në këmbë dhe shkaqe të edemës. Sigurohuni që të hani ushqime të mbushur me magnez për të larguar problemet që keni edhe entje të këmbëve. Ja edhe disa këshilla të tjera për të lehtësuar këmbët e fryra. Ngrini këmbët në mënyrë që të jenë më lart se niveli i zemrës. Kjo do të lehtësojë fryrjet dhe do të përmirësojë gjendjen e tyre. Kufizoni sasinë e kripës dhe kafeinës. Kripa dhe kafeina janë dy nga elementet kryesorë që shkaktojnë fryrje jo vetëm të këmbëve, por edhe të trupit. Nëse doni që të evitoni këtë problem, konsumoni sa më pak krip dhe kafeinë. Hani fruta dhe perime të freskëta. Në vend të ushqimeve të konservuara të cilat kanë shumë krip, në ruajtjen e tyre mund të konsumoni më shumë fruta dhe perime, të cilat janë të stinës dhe të freskëta, të cilat do të ndihmojnë në kundër këtyre luhatjeve. Pini shumë ujë për të mbajtur trupin të hidratuar dhe për të pastruar bakteritë dhe këqija. Uji është elementi kryesor i një shëndeti të fortë. Gjithashtu, shmangni qëndrimin gjatë ulur, pasi mund të ndikojë negativisht në çështjen tuaj të këmbëve. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zhvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mundësojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like
dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.